Ledri dhe Noizy bashk, çfarë lidhi dyshën? Ledri dhe Noizy janë dy nga reperot më të dëgjuar të gjeneratës së sotshme. Ata nuk njihen vetëm për stilin e tyre unik që i karakterizon, por edhe për përplasjet që kanë patur. Në të kaluarën ato konsideroheshin armiq, pasi Ledri ishte antari Babastars, kurse Noizy i Otërës. Këto dy grupe vazhduan konflikte dhe përçarjet në sferën e muzikës përmes teksteve të këngëve, gjatë intervistave të ndryshme të protagonistëve. Kjo gjë e çoi në konfliktin e armatosur në Prishtinë në vitin 2016, kur mbetën të plagosur Noizy nga OTR dhe Varosi. Pas kësaj, Ledri dhe Noizy kanë pasur një marrëdhënie më të afërt, madje dysha kanë lançuar edhe një këngë së bashku me titullin Dje dhe sot. E për të vërtetuar se shoqëria e tyre po shkon akoma më mirë, ditën e sotme vet Ledri ka postuar një foto në Insta Story ku shihet bashkë me Noizin duke qeshur.